Mirëmëngjesi, kemi gjetur përkthyes, i japim punë shokut Edi që t'i japi përkthim gjuhës së botës, se bota është hija e fortë, edhe për sot kemi pyetjen ose gjagjëzën ose ju japim dijen kush është operacioni më i madh për filozofinë, për njeriun, për zgjuarsinë. Operacioni më i madh, me kohë më të madhe. Kush është operacioni me kohë më të madhe? T'i heqësh mashkullit bythqir karin nga mendja, operacioni më i madh që ka bërë njerëzimi. T'i heqësh bythqirit mashkullit karin nga mendja. Ky është operacioni 20 vjet.